Pa na thoni, që mësuat sot në mbledhje? S'duhet të flem në mbledhje. As nuk duhet të lozim. Të lumt, pse duhet të jemi të vëmendshëm në mbledhje? Imagjinoni si kur Noeja të mos e kishte mendjen aty kur Jehova i shpjegonte si ta ndërtonte arkën. O, si ishte ashtu, ba? Këtë drejt, nga që ishte i vëmendshëm, Noeja shpëtoi jetën e ti. Po të jesh i vëmendshëm në mbledhje, edhe ti do shpëtosh jetën tënde. Zanafila 6:22 thot: Noeja veproi në përputhje me të gjitha ato që i urdhëroi Perëndia. Ai bëri pikërisht ashtu.